Cosa ime është fare thjesht besoj se është gjithë dhe ne Shqipëria. Do të thënë, gjithë e duam këtë vend, pa diskutim. Kauza tjetër kush është e imi është Shqipëria në Europë. Mirë, duhet të kemi parasysh një gjë. Në qëpse do të futemi në Europë, dhe ne jemi vënd europian, ne jemi vënd përindimor, nuk do të futemi vetëm me institucione, ekonomit zhvilluar, rrugë, drita, ujë, tjerë, tjerë, por do të futemi me një qytetërim tonin, me një fytyrë tonin, me një civilizim tonin, që është Shqiptari, Shqiptaria. Dhe këtë e bën arti, kultura, shkenca, sporti, mediat dhe arsimi. Arti forcon dy muskujt më të fortë njeriu, zemrën dhe mendjen. Jo më kotë, gjithë demokracitë më dhaja sot në botë dhe vëndet e zhvilluara, investojnë shumë në artë, sepse kanë mençurin të kuptojnë që një qytetar i civilizuar, vetëm duke pasur një qytetar të civilizuar, atëherë mund të ndërtojnë një shoqëri moderne dhe të zhvilluar. Një nga kauzat e mia është kjo, pastaj kam kauza sa të duash, unë protestoj për rrëzimin e kësaj qeverie pa asnjë kusht, u them shqiptarve që kombet e mëdhenj, Altin, vetëm këtu slogane kam që janë të vërteta. Kombet e mëdhenj japin jetën për lirin, kurse shumë shqiptar falin lirit për jetën, dhe kjo nuk është e mirë. Respekt.